Në lagjën nëmër 2, në Shkoder, po për fundojmë një investim transishëm të planifikum në vitin 2020, E përmbyllim tani duke rekonstruktuar tërsisht infrastrukturën në në toksore, mi toksore, në rëqimin rrugor, ujë e pishëm, kanalizime, sinjalistikën, duke shqibyrë kësisoj një rrugë të të vjetër të lagjes, bëhaj fjalë për rrugën mëzyri. Ka ka një përpjekje e vazhdueshme gjithë banorëve të kësaj lagje të cilët kanë lobu shumë në mënyrë që të kishin mundësin që të realizonim investimin. Ne kemi kaluar vështirësi vitin e kaluar, por gjithsesi kemi bërë mundur që të optimizojmë me punë dhe me përpjekjen tonë të arrijmë të realizojmë këtë investim. E përmbyllim sot duke alokuar fondet e bashkisë shkollë dhe duke përmush edhe një angazhim tonin bashkë me banorët e kësaj zone, e kësaj lagje. E, ne do të vazhdojmë të punojmë në lagjen nëmër 2 në shkodër, njësër investime është janë planifikuar për këtë vit dhe ajo që është shumë e rëndësishme për të thanë është që ne punojmë në të njëtin standart, sigurojmë që e gjithë pjesa në toksore të realizohet e plot dhe më pas të vjojmë me të gjitha shtresat dhe sinjalistike energjin elektrike që shërben për ndërqimin rrugor. Jemi e knaqër që e përmushim angazhimin ton, një kose shprejme optimiste se një dhëtë vazhdojmë me këtë rritëm. Kjo është një model që ne përpichemi që të punojmë, ju vetëm nësi administra, por mi të gjitha në bashkoni me njerësi.